Si po vinë zgjedhjet? Masi po vinë zgjedhjet edhe masi në fakt na po i përmendim zgjedhjet në Amerikë, po juntuar zgjedhjet në Kosovë dhe na e dim që sa herë ka debate politike ose një ndoshta ndër temat dhe diskutime që njerëz smunden me nejt qet, edhe smunden me pranu shumë lehtë mendimin e kundër të dikujt tjetër që është përball, për tema politike, për parti të ndryshme, s'është situatë fort e mirë, nga njëherë me nejtë edhe në qato vende. Mirë po, ta shush ndikon në gjendjen emocionale edhe në stresin edhe në ankthin që njerëz të përjetojnë gjatë asaj kohe, gjatë zgjedhjeve, gjatë asaj, apo e bojmë zgjedhjen e duhur, apo e përkrahim këndësht personi i duhur, kush po ofron më mirë për qytetar, për jetën tonë, e gjithçka tjetër, tash po i diskutojmë bashkë me Hysnion. Mirë më ngjesh, Hysnim. Mirë më ngjesh për juve në studio dhe për shikuesit. Faleminderit. Në aspektin shumë të thjesht, si përfaqësor pa hyrë njëherë në detaje. Vetëm pamje të parë, çfarë ndikimi ka fushata zgjedhore ose zgjedhjet, afrimi i zgjedhjeve, afrimi i datave të përcaktuara në shëndetin mendor të njerëzve, në gjendjen emocionale dhe menaxhimin e stresit edhe të ankthit në atë kohë? Natyrisht ka ndikim shumë negativ, sipas disa hulumtimeve që janë bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe në Britaninë e Madhe, pothuajse 70% e popullatës kanë përjetuar një ngritje të nivelit të stresit dhe të ankthit gjatë fushatës zgjedhore. Dhe një psikolog amerikan e ka përcaktuar një lloj diagnoze e quajtur stresi elektoral ose ankthi elektoral, e cila në realitet nuk është diagnozë që i vuhet pacientit, por është një diagnozë e cila e përshkruan shumë në mënyrë të detajuar se sa i dëmshëm është ky stres që lidhet me nivelet të epinefrinës dhe nivelet të kortizolit. Dhe epinefrina është një substancë. Kemi pak probleme si duket me Hysnion, mi po kemi me vazhdu me diskutu po ashtu këtë tem, qaste më vojnë, e sash më jemi këthy me Hysnion. Hysnion, vazhdoja aty ku mbete. Si duket Hysnion përrap, po kemi probleme, i mbetëm të ajo se qëfar ndikime mundër me pas mediat edhe rjetet sociale edhe ato informacionet që i kinë dispozicion 24 në 7 vazhdimisht që din me qenë të kundërta me ato që i lexon mëngjes lexon diçka tjetër, mbrëmje lexon diçka tjetër, sidomos në kohë të zgjedhjeve mundesh me ra shumë prej edhe lajmeve të rreme edhe e premtimeve të rreme që në fakt nuk dalin prej zyrtarve, po që dalin prej përfituzve që ka munde me qenë në rjetët sociale e në këtë ku, do të me qenë shumë të kujdeshëm, se edhim të marë parasyshe dhe premtime që i kemi janë kaqë të rëndësishme, munden me qenë edhe informacionet që i marim në rjetët sociale. Hysni, vazhdoja aty ku mbete pikresht e ndikimi edhe të ajo se qka ishë duke thonë. Po, më falni për që po të pak të ngjesa me siguri internetit. Nuk ka problem. Por, isha duke thonë që zakonisht në kohë, si pas hulumtimeve shkencore që janë bërë, në kohën e stresit, ngritjes e stresit, kemi një tajim të theksuar, ose të theksuar të epinefrinës, e cila e shton rëzikun e sulmeve në zemër, ose atakeve në tru, por edhe nivelin e kortizolit, i cili pastaj ndikon në sistemin imunitar, pro sistemin e mbrojtjes organizmit ton, dhe në përgjësi në nivelin e sheqerit në gjak, në tensionin e gjakut, pro në tërë organizmi. Kjo do të thotë që me unë egzistojnë fakte që fushatat parazgjedhore zgjedhore ndikojnë shumë njërë esenciale në shëndetin mendor të individve, dhe sidomos tani në këtë kohë kur i kemi të bëmi
me një periudhë shumë të rrezikshme, në tërë botën, ku kemi luftën hibride, e cila përdoret në mënyrë masive për ta manipuluar mendjen e popullit, për të njollosur individët, për të përhapur informata të rrejshme për kandidatët dhe edhe për t'i kanosur njerëzit ose për t'i shantazhuar njerëzit me informacione të caktuara që janë të montuara, të devijuara e tjera. A ka një kategori të caktume, Hysni, ose një grup njerëzish preken ose përjetojnë ma shumë stres gjatë kësaj kohe? Po flasim njëherë për votus, për pjesën e votusve, ma ndej këtu, apo besoj i përfshin edhe pjesën e personave që jenë në mënyrë direkte të lidhun me politikën edhe me fushatat zgjedhore? Po, natyrisht, Erza, njerëzit që janë direkt të lidhur me politikën janë gjithmonë të atakuar mas shumëti, pra kandidat kundër kandidatet, dhe si pas ulëmtive në Britaninë e Madhe, 65% të individve që kanë posë, dëmonë që kanë marë pjesë në fushatat elektorale si kandidat, kanë qenë në një mënyrë ose tjetër të shantazhuar ose të ka pas tendenca për të shantazhuar, dhe sidomos është në këtë aspekt është e atakuar gjinia femërore, për arsye se e dimi krejt një farë mënyre më lehtë në atë aspekt me nxit një farë lloj shantazhimi ose friga te kjo gjini fatkeqësisht. Dhe pas kësaj vjen edhe popullota, e cila mund të flasim lirshëm që kemi të bëjmë me një lloj dhune politike, dhune elektorale, e cila aplikohet ndaj popullatës në përgjithësi, nëpërmes të kanaleve të ndryshme të rrjeteve sociale, Facebook-ut, YouTube-s, e rrjeteve të tjera, por edhe në përmes televizionet të ndryshme, portaleve të ndryshme të tjera, pra duke ofruar informata të rrejshme ose pjesërisht të sakta ose tërësisht të devijuara. Na deri tash, Hysnimi, i diskutum këto ndikimin edhe sa munden me pas impact të njerëzit. Mirë, po pse ndodhë kjo? Pse ndodhë që njerëzit me përjetu këtë loj stresi, këtë loj presioni, këtë loj ndryshimit gjendjes emocionale gjatë zgjedhjeve ose para zgjedhjeve në gjatë fushatave zgjedhore? A ndodhë kjo që është ideja asaj familjes cilës këta bohën pjesë dhe kuptohet që gjithmonë kanë qef me dalë të mire dhe me qenë të drejtë dhe me qenë sakt në ato qka i premtojnë edhe qka i besojnë, apo pse ndodhë kjo? Po, në qovë se këtu i kemi dy kategorie. Kemi kategorin që ndërlidhët me individet që janë pjesë e fushatës zgjedhore drejt për drejt si kandidat, dhe naturisht ata e kanë atë dëshirën e vetë për të qenë fituas dhe dikush e ka dëshirën për t'i ndihmuar kombit vetë, poplit vetë, dikush e ka dëshirën për t'i ndihmuar vetë vetës, ose për t'i quar ato dëshirat e veta, themi materiale, ose planet e tjera ekonomiket, cilat janë më tepër individuale se sa shoqërore. Është shumë interesant të theksohet që si pas një hulumtimi, 5% e politikajve vuajnë nga psikopatia, pra nga personalitetet antisociale, dhe edhe më shumë nga 1% edhe më modhe politikajve vuajnë nga narcizmi. Vetë funksionon. Ta shfarë stresi mundet me të shkaktu ajo ty si qytetarës e si individ, kur ti e me ndonë që ti në realitetet din qfarë personi është, edhe frika që mundet me fitu edhe me marë pozitën qaj po e kërkan? Po, pikrish, kjo është arsyja se përse njerëzit stresohen, për arsyja se cili njeri normal që është dhe që e donë kombin e vete, e donë familjen e vete, e donë fëmijët e vete, dëshiron të ketë një president ose një kryeministër ose një qeveri e cila ja donë të mirë në shtetit të vete. Dhe naturisht që se cili e din që
kuleta e shtetit është kuleta e në farë mënyrë e mirëqenjes së popullotës, dhe në qovë se atu vinë individ që vuajnë për shembul nga ndo një për shembul personalitet antisocial ose ndo një problematik tjetër, atë naturisht që dihet që parot në bugjetin e shtetit shkojnë tek individ të kriminalizuar, dhe ata individ tani që shoqëri lufton me tërë qenjen e vetë për ta bërë të kuptuash me atë që një kandidat i saktuar është kundër shtetëror ose nuk është në dobi të shtetit, por kemi edhe mosën tjetër të popullotës, e cila fatkeqësisht një pjesë e tyre janë ose të manipuluar, ose kemi të bëjmë me individ që janë naiv, ose kemi të bëjmë me individ që kanë bizneset tyre dhe janë kanë interesin e tyre material dhe të cilët i përkrohin pikërisht këta individ me tipore të narcizmit ose psikopatis, dhe natyrisht në mes tyre hin ajo grindja që natyrisht që një grindje e tillë ndikon edhe në shëndetin mendor, dhe sugjerohet që në këto raste të njerëzit, pra në qovë se shkojmë një hapë në tutje, sugjerohet që njerëzit somë shumë të shmongin bisedat për temat të cilat me dëvërtet janë të nxehta, për arsye se ashtu ngritët kë stres edhe më tepër dhe në mënyrë më të dëmshme. Na folëm para stresin para zgjedhor, edhe folëm për këto ndryshimet në gjendjen emocionale edhe në mënyrën e të shprehurit edhe në atë se çka e përjetojnë njerëzit gjatë kohës kur veçse fillon numrimi mbrapa. Mirë po, në momentin kur dalin rezultatet përfundimtare, edhe për dikë ato rezultate munden me qenë pozitive, për dikë ato rezultate munden me qenë fix ajo që ka ju kanë friksu edhe arsyeja pse këta kanë pas stres gjatë asaj kohe. Në kohën kur dalin rezultatet, a fillon me u balancu stresi edhe me u zvoglu edhe thjesht me branu atë si rezultat, apo fillon mandej me u rritë kë nivel? Hysnia, po në dëgjon? Po në dëgjova. Po ndëgjova mirë, po në kohën kur dolin rezultatet, natyrisht që është ai kulminacioni i gjitha aspekteve emocionale, dhe pastaj me kalimin e kohës e kemi një qartësi, por fatkesisht këto në farë mënyre po zgjasin zakonisht shumë deri sa për formuhet qeveria, pra kjo stresi edhe pas elektoral, pra vazhdon me muaj të tërë deri sa për formuhet qeverit, dhe kjo ka një ndikim shumë negativ natyrisht në shëndetin mendor të individve, shkakton çrregullim në gjumit, shkakton probleme për shembull me vullnet në jetë, pastaj shkakton edhe probleme të brendshme familjore, të cilat janë si rjedhoj e një problematike e cila ndodhë si rjedhoj e problemeve që kanë ordhë në dhe ndërlidhen me zgjedhjet ose me fushatën elektorale. Apo i bjen kjo Hysni që ky stres edhe ky ndryshim i situatës edhe i gjendjes shëndetit mendor që njerëzit e përjetojnë edhe i kanë gjatë kësaj kohe, është një problem, po thëmë kështu kushtimisht, pak më afat gjatë se sa veç koha e zgjedhjeve? Po fatkesisht është më afat gjatë, sidomos në aspektin e ankthit, që nuk vrehet në momentin, krejt në fillim, pro vrem një lloj stresi, po ajo ndjenja keqe e brendshme, mbetët në brendësi më te, për dhe ajo shfoqet tek pas një dy muajve, dhe me honë të mbojtjes në brendësi të organizmit, që do të thot që njëra prej arsyet e shëndetit të keq me ndorë mas gjedhjeve mund të të me qenë, ose është edhe fushota parazgjerodhore dhe zgjedhore. Pro edhe në kohën e zgjedhjeve dhe pasaj edhe pas zgjedhjeve. Pro këto kanë në mënyrës e tjetër
ndikime negative afat gjate dhe për këtë arsye sugjerohet që njerëzit të mojnë distancë në një kohë të caktuar, për shembol nga mediat cilat e din që mundën me qenë të manipulueshme, pastaj të mojnë pauza në rrjetet sociale, pastaj të zgjedhin njerëzit me cilët bisedojnë që kanë parafërsisht me unë mendime të njëta në mënyrë që së poku vetë vetën të mos e dëmtojnë. A është e mundur kështu ta më plotësisht me u largu prej këtyre debateve, se sidomos kur të afrohet kjo kohë, është një ndoshta ndër temat kryesore, edhe kur dalin kafe, edhe kur e hapni rrjetet sociale, edhe kur tashmë jemi bë pjesë e përditshme, pjesë e pandashme në fakt, e gjatë këtyre 24 orëve brenda ditës, edhe a është e mundur që kështu ta më totalisht nëse je mësu kaq afër me i pas dhe ditë me u tërhek gjatë kësaj kohe? A mundet tani me pas një ndikim negativ edhe kjo tërhekja prej informacioneve? Qysh jemi mësuar në 24 orëve me pas shasje në se cilin sekund informacione dhe për një herë me u tërhek për me umbrojt prej një situatet pakëndshme, po mandej a shkakton diçka tjetër, në i pasoj tjetër, largimi ashtu i me një hershëm? Po, natyrisht që një bllokim total nuk sugjerohet në asnjë rast, por unë mendoj që duhet të tërhiqemi nga kontaktet me njerëz të cilat kanë këndvështrime krejt të ndryshme nga ne. Pra, në që se kemë një loj afërsie në këndvështrime, atëherë natyrisht që është mirë të diskutohet dhe të shkëmbehen ideat, por në që se vrem që individit jetër është 100% kundërt për arsye personale tjera, disa janë fanatik për të partijak, disa janë plidhur me bizneset, disa janë naive tjera, ose disa janë edhe janë të paguar për atë me hënë fushotën që e bëjnë, nga për shembul të nanë Kosovë mund me qenë të paguar nga shtjeti sërbë, dhe nga partit e ndryshme politike, atëhere naturisht që duhet të distancohemi dhe unë besoj që sa i përket neve në Kosovë është një situatë, kemi një situatë shumë të kjordë. Ne kemi opozitën dhe kemi qeverinë aktuale dhe kemi pas shembullin se si kanë vepruar ata dhe shembullin si po veprojnë këta, dhe besoj që se cilin nga ne duhet të ju qasemi me një logik të shnosh, pra duhet të ju besojmë fakteve e asgjë tjetër. Foktet, pra, ta shikojmë pogën tonë, ta shikojmë pensionin tonë, ta shikojmë shëndetsin, ta shikojmë ushtrin, policin, arsimin, gjitha këto gjëra dhe në bazë tyre të bëjmë ato veprimet e tona në ditën e zgjedhjeve, e jo të bëjmë një betejë të vazhdueshme njëri me tjetrin, se kush është më i mirë, kush është më i keq, kush bashkëpunon me Serbinë e kush nuk bashkëpunon. Për personat që janë ashtu të betum deri në vdekje me qenë pjesë e një partije pa pas ndryshime edhe nëse është nevoja me pas ndryshime mirë, po a janë të mira për gjendjen emocionale dhe këto ndryshime që munden me i bo njerëz që thjesht i konsiderojnë normale të natyrshme me lëviz për një partije në partin tjetër veç pse ka premtime shumë atë mira? Unë besoj që sporin nëse individ duhet të i analizojnë premtimet. Në qovë se premtimet në të regojnë që në fillim janë gënjeshtra, atëhere në atë rose ne duhet vetëm të largohëm nga individ që premtojnë. Për arsye se automatikisht në qovë se dikush të premton 100% gritjet poga ose 50%, atëherë duhet të adim që nevojitit edhe 1 miliard ma te për buqet dhe kështu që duhet të adim që është një gënjeshtër për të na manipuluar. Dërso në aspektin tjetër të individet cilët janë të përbetuar që vetëm për një parti politike të votojnë, për mua personalisht është një naivitet për mos me thonë budalaki me fjollë të poblit për arsye se partia politike nuk është as baba as nona, as vlova as motërja, pra partia politike është një shërbëtore e popullit dhe është pra mund të themi shkurt është një punëtor, kryetori qeverisë, kryetori shtetit është një punëtor i shtetit, një punëtor i popullit, shërbëtor i popullit.
dhe du mund ta krahasojmë me një punëtor që e merr për të punuar në shtëpinë tënde. Nëse punëtori punon mirë, e mohon për gjithmonë sa të kesh nevojë dhe e paguan. Nëse nuk punon mirë, atëherë e ndron punëtorin. Është kaq që thjesht për ta kuptuar me mendje të shëndosh se si duhet të veprojmë në kohën e zgjedhjeve. Pra, ata që punojnë për neve dhe që e kryjnë detyrën me dinitet, punojnë për popullin e vet, për kombin e vet, për shtetin e vet dhe e forcojnë dhe kemi fakte për ata, ata duhet sërish t'i votojmë. Pra nuk duhet të dashurohemi në politikant, as në Albin Kurtin, as në këta të opozitës, as në asken tjetër, po duhet ta vlerësojmë punën e tyre. Hysne, shumë faleminderit, po shkurtimisht edhe një përgjigje, që ka mundemi me mësu në aspektin e krejt kësaj prej finlandezve? Po, prej finlandezve të themë në jam që 23 vite, që 24 vite në Finland dhe më besa, që asë një herë në asë një vend edhe në asë një rast, nuk kam biseduar për politik me një fen finlandez edhe asë nuk i kam dëgjuar që flasin për politik në kohën e fushotës zgjedhore. Kur? As në vendet të punës, as në për vendet tjera ku shkojmi. I vetëmi moment kur mund të flasin për politik është në qovë se ja kanë fillua me morë alkohol, atëherë ndikim të alkoholit i thejnë ato kufit. Kjo do të thëtë që ne si individ duhet qështin e votës, qështin e mendimit tëmë, duhet të amojmë një sekret personal. Hysni, shumë faleminderit, faleminderit për krejt këto informacione, faleminderit për krejt këto që ka i the për ndikimin, për atë se që ka është ma mirë se dhe këshila shumë të mira, që ishme menaxhu këtë kohën e stresi, sepse po vjen një situatë për afërsisht e tillë edhe në Kosovë, një situatë që paka shumë e përjetum tash duke diskutu për zgjedhjet në Amerikë. Faleminderit shumë, na shihemi prapë të martën ardhshme me temë tjetër. Shihemi, faleminderit shumë edhe për juve, për mundësinë. Shumir tha. Shumir, asnjëherë tha, s'kam bisedu me asnjë finlandez që 23 vjet.